Ngjarja e rëndë ndodhur mes ditën e 3 janarit ku një 36 vjeçar humbi jetën pasi u aksidentua në vendin e punës, ka vënë përpara përgjegjësisë dy persona. Policia e Korçës bën të ditur se janë arrestuar nën akuzën për shkelje të rregullave të mbrojtjes në punë. Përgjegjësi teknik dhe manovrator i firmës së ndërtimit që ishte kontraktuar për kryerjen e punimeve në objekt. Ngjarja e rëndë ndodhi në lagjen numër 9 të qytetit të Korçës, në një objekt në ndërtim, ku gjatë punës u aksidentuan dy punonjës, njëri prej të cilëve gjeti vdekjen, ndërsa tjetri ndodhet në spital jashtë rrezikut për jetën. Dy shtetasit arrestuar ditën e sotme për këtë ngjarje, dyshohet se kanë konsumuar veprën penale të shkeljes së rregullave të mbrojtjes në punë, pasi gjatë procesit të hedhjes së betonit është dëmtuar një segment metalik i presës, i cili ka goditur në kokë duke i shkaktuar vdekjen e menjeshme shtetasit me iniciale EJ, 36 vjeç, si dhe ka dëmtuar shtetasin me iniciale PF, 59 vjeç, të dy banues në Korçë.